Kur them për qes dian, ki kanë arritur që të bëjnë deri dhe vrasje, ne faktikisht ka dyshime të arsyshme, që vetëm të kafera e qes dias, kemi iken misterioze të drejtorit qesit, Zekjaj, dhe djatit të Drini Zekjaj, që nuk mund t'i këte natore thana si që ka ikur, edhe si që vun emrin së mundjes, kemi ike misterioze të bodyguardve. Me sa duket kemi një problem me Skype, jemi duke folur me avokatin Idajet Beqiri, në fakt po diskutojmë për çështjet cilat lidhen drejt për drejt me dosjet që kanë fundosur Ilir Medan apo dosjet tashmë që janë bërë dhe publike, këto janë zhvillimet që pëndodhin hapasapi. Dashur miq, ka pasur dhe një reagim zyrtar nga prokuria e posaçme. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur deri në këto momente. Nuk e di, e kemi avokatin përsëri. Duket... Po, avokat. Po, avokat. Pra... kemi edhe tek vjedhja e floririt të krabës, e cila është një çështje që është e hapur ajo, sepse është në gjukatën e lartë, ka shkuar me rekurs, pra gjukata e shkallës parë të krimeve kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, urdhëroi sekuestrimin e pasurive të Ilir Metës dhe të Salip Berishës për vjedhjen e floririt krabës, por që ata i favorizoi pastaj gjukata apelit me një vendim të saj që ishte vendim tepër i dyshimt, një vendim korruptiv, sepse ata i kanë akoma ato, i kanë akoma kemët e gjarprit aty brenda edhe strukturave të gjukatës edhe të SPAK, dhe përjedhoi që është tashmë është një gjukatë në lartë dhe nemi të bindur që Ilir Meta do përgjigjet edhe për këtë vepër penale të vjedhjes floririt të Shqipërisë, por që edhe ajo ka patur brenda eliminim të personave, janë dy persona që nuk dihet çfarë vdekje pësuan ata, që kishin dieni dhe që në një mënyrë anë një tjetër ishin bërë pjesë e ati grupi që vodhi thesarin e krabës, floririn e krabës, dhe kam parasysh pasaj që ka njerës të zhdukur, kemi, a i Beleku është i zhdukur, ku është a i? Qëfar djeni i kisha i për këto vepra penale të Ilir Metës? Ambasadorin Tepçi nuk e kemi sot në jetë, po i ku në mënyrë misterioze dhe a i ku pikrisht në momentin që ishte ambasador atje ku vajti Ilir Meta dhe që beri aferën e qes dias me ato miliona eurot që vajti i pastroj pastaj deri në Kongo me minjerën që blevu atje me ndimën e Rebekës e të tjera me radhë. Kështu që në këtë aspekt plas ka shumë afera që ai i kam i kurrizë që dohetohen gradualisht dhe që do t'i shkohet deri në fund krimeve të tij. Avokat, lajmi sot me arrestimit i Ilir Metës, lajmi mirë për shqiptarët, lajmi keq apo një ndodhi normale? Është lajmi më i mirë dhe më i mirë pritur dhe që do të shliroj energji të jesh zakonshme në një komb të tërë, do thoshja unë, në kombin shqiptar. Dhe këte nuk e egzagjiroj, nuk jam i egzaltuar që them të gjenë. Mos arroni këto gjera dhe i po i them në mënyrë telegrafike. E para, ky vend sot në 21 tetor, dhe në 21 tetor ne gjithmonë kemi marë lajmet këqia, po tjetë me numër 21 ne marim lajmet këqia, se në 21 janar u bë masakra dhe Ilir Meta ka pjesën e vetë në atë masakrë të 21 janarit, sepse për 700.000 eurot e Ilir Metës u bë ajo protest dhe pastaja organizimin se si të vriteshin masivisht edhe që të tmerrohej populli me vrasjen shtetërore që ta linte të qetë pushtetin e krimit të sundonte të Sali Berishës, pra pjesë e ati krimi është dhe Ilir Meta, po 21 janari është datë e keqe shumë 21-shi, sikur se datë a 21 e vrasjes e zhdukjes e Remzi Hoxhës, një ndër udhëheqësit e UÇK-s, edhe pikërisht ai 21 tetor e zhdukën atë, si sot vite më parë, kurse dita e sot me 21 tetorit, për Shqipërinë dhe për shqiptarët është dita
e ligjit kundër antiligjit, është dita e ndëshkushmërisë kundër pandëshkushmërisë, është dita e shtetit ligjor kundër shtetit rrumpall, grabitës edhe fashistoid të Sali Berishës dhe të Ilir Metës për t'i bërë gjemën këti vendi. Dhe nëse ne themi që derim sot 30 vjetë kemi qenë një tranzicion të pakuptimt me ullje e ngritje edhe me venje flake sa herë donte Saliu dhe Ilir Meta Shqipërisë dhe Shqiptarve, arrestimi i Ilir Metës, i presidentit vendit, i kryeministrit vendit, i kryetarit parlamentit vendit, dhe këta e themë se ne përdorim atë ish, por nuk është problemi ish, ata quen të tilë deri sa vdesin, bashkë me Sali Berishën, kjo tregonë që jemi futur në një rrugë të re, shqiptarët janë futur në një rrugë të re, dhe ky çlirim, ku do të dallohet tani, ku do duket? Do duket në faktin që këta horrat e leshelisë, që afërsisht kanë 1/3 e administratës shtetit sot, janë atje brenda, nuk e kanë më kokën e krimit, edhe nuk frymzojnë dot më prej tij, dhe nuk i raportojnë dot më këtij tani për çfarë ndodh administratën aktuale të shtetit, apo që akoma vjedhin edhe veni qojnë pjesën Monikës edhe Ilirit na çfarë fitojnë, qoftë na pagat, apo qoftë edhe na ai korrupsioni përsëri që bëjnë edhe brenda qeverisë së Edi Ramës, sepse ata janë aty brenda, sikurse është dhe një pjesë e administratës korruptive, të kriminale të Sali Berishës, që bashkë punon me administratën e Edi Ramës aktualin sot. Kështu që në këtë aspekt do kemi një paralizim të tyre, do kemi tashme një tulatje të tyre, edhe do shikoni që sa efektive do jetë kjo edhe në tregusit e luftës kundër korrupsionit edhe krimit organizuar brenda administratës njërë të shtetit, për të mos ten pasaja edhe për të mos e vulgarizuar, por këtu do jemi dëshmitar edhe me juve bashk, që pas një jave, se sa të pronotojmë biletat e udhëtimit, duhet një javë, Shqipëria do mbushet me shqiptar, do vinë shqiptarët, nuk do ikin me, nuk do ta braktisin me vendin e tyre si një vend të nemur e të kapur nga kriminalët Berisha edhe Meta, por do thonë që tashme pasurit e këtyre që na kanë vjedhur, na kanë grabitur, gradualisht e një pas një do sekuestrohen, do konfiskohen, do bëhen pasurit popullit shqiptar dhe ja blen të vish të punosh dhe të jetosh tashme e tutje në këtë vend, sepse është fundi pandëshkushmërisë dhe ky është tregusi kur këta dy koka sot i kemi njëri në arrest shtëpie dhe me ditë për të mos thënë, domethënë po të kërkoj gjykim të shkurtuar, mund vej dhe me muaj, do jetë në burg atje bashkë me Ilir Metën, dhe me Ilir Meta që është në burg pa afat dhe që pa afat do jetë sa të ketë jetën, sepse ai në ato dyer nuk del dot më, sepse ditën sa do të gjata ketë jetën nuk mbarojnë hetimet e çështjeve të korrupsionit dhe të krimit organizuar që ai ka kryer së bashku me familjen e vet dhe me familjen Berisha. Në fakt, në qovë se që ndrojmë të kësa Liberisha, tani është akoma më shumë i tremur sa Liberisha pas kësa në gjarë që pa me Ilir Metën avokat? Po, këta unë kam thënë janë koka, janë dy koka të një gjarëpri. Edhe këta, na vitin 1992, e kanë ndimuar, e kanë mbështetur njeri tjetrin, por u janë prishur edhe pazaret, dhe kur janë prishur pazaret, e kanë akuzuar njeri tjetrin, sepse Saliu në situatat tila, kur i prishen pazaret, edhe kur nuk i bindesh, me gjithë sa i ta ka dosje në ty të madhe, edhe kur ti i bën gjibla, edhe i bën karshilek, a i nuk të kursen, a i të thot edhe krimin e fundit që ti, që ty të rëndon edhe e ke bërë, sepse i derisa e ka akuzuar Ilir Metën, jo vetëm për vjedhin e Floririt Krabës, po e ka akuzuar edhe si njeri që ka bërë prostitucion të organizuar, si njeri që ka bërë vrasje dhe i ka groposur në malin me gropa, dhe përjedhoj, a i nuk i ka thënë kur kotë këto gjera, që gjithashme të gjitha këto do të jetohen, të gjitha këto do të seleksionohen, të gjitha këto do të pastrohet, do më dhenë grurina e gjera, edhe Sali Berisha është i bindur që Ilir Meta është nëzënë si ti, është vasali ti, ustaj është Sali Berisha,
dhe si ustaqi është, krimet e tia janë më të pashembulta, ato janë deri dhe krime kundër njerëzimit, sepse ai ka bërë krim kundër njerëzimit me bashk me grekët e Janulatusit edhe të asaj pjesës kriminale të asfalis greke me trafikun e armëve dhe karburantit që i dhanë Serbis dhe ka shfarosur njerëz, po Amerika nuk ta fal një gjë të tillë, sikur se Amerika nuk do t'i fali kur Sali Berishës faktin që u bashkua me Bin Ladenin dhe me Al-Kaedën edhe e solli Al-Kaedën në Tiranë dhe e vuri në pozitat jashtëzakonshme, rrezikshmërie, ambasadën amerikane sa për 6 muaj ajo nuk funksionoi më në Shqipëri, e hoqi gjithë personelin e saj, se ishte rrezikuar na ditë an ditë për të hedhur në erë nga Sali Berisha dhe Al-Kaeda e tia këtu në Shqipëri me ato 500-600 forca që ja solli Bin Ladeni në vitin 94 dhe që ai mbajti dhe i përdori edhe në grushtin e shtetit të 98-s, por që i përdor edhe sot për të djegur parlamentin, apo për të vënë zjarrin institucioneve të shtetit, apo për të djegur dhe parti politike, si Partinë Socialiste, e të tjera, e të tjera, e të tjera me radhë. Në këtë kuadër, Berisha është i tmerruar, sepse tashme ai e shikon fillimin e fundit të tij, që do tjetë i skëtërshëm. Avokat, që se qëndrojmë në këto zhvillime, avokati Gjokuta, ndër të tjera, ka thënë që dyshja politike Rama Dumani kam bërë një sun politik ndaj Ilir Metës, Monika Kryemadhi ka thënë përsëri po bërë një sun ndaj ish bashortit tim dhe prindrit të fëmijëve, përsëri është një sun politik pa baza, si komenton këto dy ngjarje? Po fakti që kanë marrë avokat, kanë avokat një njeri që ka dhenë, ka ngritur akuza edhe ka kërkuar dënime politike ndaj njësër intelektualësh, politikanësh në këtë vend, thjesht dhe vetëm si një kobure e ndryshkur e Sali Berishës dhe si që shky Gjokutaj, kobure shumë e ndyre ti se ishte prokuror i ti, dhe ky ka marrë pjesë në arrestimin e Fatos Nanos me urdhët Berishës. Ky mori pjesë në arrestimin tim me urdhërin e Berishës, pse i thash vrasës i Shqipërisë dhe i Shqiptarve, se i vrau edhe beri të njëjtën situatë atje në Shkodër kundër Fatos Nanos dhe kundër Selisë Partisë Socialiste, me djegje e me shkatërime e të tjera. Apo i gazetarve Franga i Martin Lekës e pastaja dhe një mori të tjerë është Fatmir Kumbaro e një shtemun, do më dhenë, të tërë këta të burgosur politik, të cilët duhet bënë bashkë tashme edhe duhet ngrenë një akuz të rëndë për këto vepra penale që ka kryer ky prokuror i ndyrë, dore e fliqur në Sali Berishës. Ky tashme s'ka qartë të thot tjetër, sepse për këta edhe mbrojtja e Fazliqit e këti kriminelit Miloševićit, i personit krau i djathë edhe furnizusi me arme, me të holla e tjera të Miloševićit për të vrarë Kosovën, ky e mori në mbrojtje atje dhe tha që është njeriu mi ndershëm i këti vendi, dhe prej njerëzve të tilë, pa karakter, ne të tila deklarata do të dëgjojmë, por janë një lojë si deklaratat e Ilir Metës, i cili me gjithë se kishte kryer funksione nga më të lartat e shtetit, dhe patpjeqësia jone, kishim dhe kryetar të shtetit, e anatemonte Dumanin, nuk linde gjepathen për te, edhe e sikteriste, si kur ai t'ishte një lodër dhe jo t'ishte drejtu si një strukture të posaçme që lufton krimin e lartë shtetror dhe korupcionin organizuar, pas të cilit janë Shtetet Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Evropian, dhe nga ana tjetër duke bërë dhe ato veprimet e papërgjegjshme, e finalizoi sot si një njeri rrugë, si kur s'kishtë qenë kur në dyert e një institucioni shteti, pa kulturën më minimale e qytetare, kundështon dhe forcat e rendit në vend që të zbriste. E pata të pami avokat, me sa duket përsëri kemi një problem me Skype-in me avokatin, jemi duke folur me avokati Dajet Beqirin. Po, avokat.
se na nga fëmë telefonit. Avokate, pa da të pami ku shtyeshin forcat e policisë me Ilir Metën? Pikrisht e po u shpjegoj, do me thënë, vete edhe bënd të fortin, bënd të fortin, bënd rrugacin, bënd si kur tjetë aji, do me thënë, si kur tjetë në këta të krimit të organizuar, si kur tjetë në këta bami, edhe aji bami e ka komanduar, do me thënë, për të bërë krime, por jo që të ullet, do me thënë, të niveli i atyre që i paguan dhe për të bërë krime, aji duhet luan dhe sot rolin me të vërtet të një ish kryetari shteti, të zbritë të në mërë dinjitoze nga makina, të rinde mba dje gatitur para policve, të thoshe urdroni për shfarë më ndaluat, do t'i tregonin ata vendimin, do t'i thoshe si urdron, do t'a zbatojnë pa tjetër, sepse unë jam aji që e dua shtetin ligjor, kam aspiruar për këte, kam luftuar për këte, do t'a mbroj dirin funda të, edhe qfar do kem, do t'i thema dje ku duhet, prandaja pas t'jush jam unë edhe t'i këte dinjitoze. Po jo të bënde atje ato gjeste që tregojnë fare mirë dhe që i bindin përfundimisht shqiptarët, se ke kanë patur kryetar shteti, për çfarë merita në thonjë Zakahardo si kryetar shteti, dhe do mos do, këto pasoja nga më katastrofiket, do kishim prej një njeriu të tillë dhe prej njerëzve të tillë si ai edhe Berisha, ndaj të cilëve tashme, Shqipëria dhe shqiptarët, jo vetëm janë të lumturit, më të lumturit e botës, me këtë ditë në sotme, dhe të mbajnë bëndë si ditë historike këtë të sotme, si ditë ndëshkushmërie, para atyre që e konsiderojnë vetëm të pandëshkushëm, por nga nga tjetër shumë shpres marës, shumë optimistë, se do vëthelohet më te i kjo punë, dhe ato pasuri që i kanë grabitur poplit, që ofë në formën e të hollave që i kanë bangat e huaja, që ofë dhe në formën e aseteve që i kanë jashtë, se këtu kësh nesër do të gjoni e do shikoni qëfar të sekuestro do bëhen bi pasurit e Ilir Metës, dhe sa pasurit do i sekuestrojnë këtu në Shqipëri, do t'i shikoni dhe do i lexojnë mirë.